zotëri mirë mbrëma. Sonte për diskutuar mbi skandalet që opozita ka publikuar vazhdimisht këto kohë, e cila në fakt për herë të parë në 5 vite opozit ka arritur ta diktojë agjendën politike, të paktën për 3-4 muajsh shqiptarët merren me Geron Gjafen, merren me Babalen, merren me Tauland Ballon, merren me Alizotin, merren me djalin e deputetës Partisë Socialiste në Fushkruj, merren me Gjesidën. Pra, për herë të parë në 5 vite opozit, kryeministri Rama nuk ka mundur të diktojë agjendën, por është detyruar të kthehet e mbrojtës të nështrohet agjendës politike të diktuar nga opozita, e cila pretendon se ka shumë skandale në dorë. Menjëherë, pas 4-5 muajsh, kryeministri ka reaguar duke thënë se do të hartojë një ligj për shpifjet, një ligj që kontrollon mediat online, në fakt ka vendosur të padis çdo zë opozitar, politik po flas, e cila akuzon zyrtarët e qeverisë socialiste. Për diskutuar mbi ato se çfarë po ndodh realisht në Shqipëri, kam të ftuar në kryetarin e Partisë Demokratike dhe në kryetarin e Konvenit të Shqipërisë, zotin Edi Paloka, zoti Paloka mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Botuesin e njohur Carlo Borino, zoti Borino mirë mbrëma. Mbrëma. Dhe gazetarin e njohur zotin Sokol Balla, zoti Balla mirë mbrëma. Mbrëma. Fillimisht po e fillojmë me një insert i cili ka të bëjë me debatin e kryeministit Rama me 3 gazetarë përballë tek News 24 para 2 ditësh, në fakt debati i cili ka ngjallur kryet shumë debate, duke parë retorikën dhe ashpërsinë e kryeministrit ndaj gazetarëve që kishte përballë. Ta njekim dhe rikthehemi sërish në studio. Çfarë po bën? Po sjell Kazanin këtu. Po tani Facebookun. Po Facebooku çfarë është? Pyetje. Kazani më i madh që ekziston. Ju ktheni përgjigje. Dhe Mos u merrni me drogë. Këtë vend droga po e lë mbas. Merrni me turizëm. Ju nuk e keni bërë kurrë dhe prandaj është krijuar perceptimi që ju e keni ndihmuar. Se kam dëgjuar ndonjëherë. Po, unë se kam dëgjuar kurrë. Kam pas nevojë ta dëgjoj. Më shef. Ju shoh shumë mirë dhe kam pas nevojë të dëgjoj që ti thuhet shqiptarëve mos u merr me Po drogë. jeni në metro tani apo varg që po të pyetesh? Më fal, po ju mund ta thoni këtë gjë, kaq probleme keni? Është një rregull apo? Jam shumë në rregull. Më fal, po është një pyetje kam nevojë ta dëgjoj nga kryeministri im. Sepse më fal, nuk u morën me drogë njerëzit rastësisht, nuk u morën kot. Patëm ndim. Vetë apo jo? Sfyë njëri, nuk fye, jeni qesharak. Qesharak. Po, qesharak komplet. Erdi të lutem. Ka pasoja, duhet indikant. Ore çfarë Jo, se po më ngela nga gazetarët do bëhem edhe unë. Qesharak. Sepse jepni zë një kulture të ulët, të shpifjes, të akuzave, të muhabeteve. Krimi. Cili krim? Ja ku e ke krimin. E pe. Cili krim? Krimit e bloku, krimit e bloku. Po, zotëri. Krimit e bloku, aty. Kjo vrasja e blokut, që është turp i madh. Skandal. Po, dakor. Jam qytetare e këtij vendi, unë jam gazetare, jetoj këtu. Jo, që si e gazetare ke kohë, po si qytetare. Jo, jam super gazetare, për sa kohë kam kthyer në mision këtë emisioni. Po, qartë. Ja, shpifje. Së shpifje. Shpifje. Nuk është shpifje. E mbrojti djalin e vetë zotëria. E mbrojti. Shpifje. Se nuk u arrestua për një vit. Shpifje. Sepse kamerat e komisariatit, o dëgjoj se je gazetar, është shpifje. Unë i di gjitha me jam gazetar dhe e di këtë ngjarje, e di ngjarjen si ka ndodhur. Ore si ka marrë policia aty. Edhe një herë po them. Ora ajo vraponte në komisariat e si merrin. O zotri, edhe një herë tjetër. Denoncimin tani. Zotri. Po. Shpifje. Nuk është shpifje kryeministri. Jo. Shpifje. Nuk e pranoj pra. Shpifje. Po mi vazhdo, me bëjmë shpifje. Po. Dhe përkundra si ka thënë, djalit shkoj aty ku e merri ton. Ai burri që ju e merrni i bëri gjyqin këtu, pa pikën e turpit. Edhe thoni të ketë turp babai, se djali një hajvan. Nuk ka nevojë për të. Një hajvan në 20 e ca vjeç. Ka nevojë për të. Këtu po këtu lere. Lëmë lere tani. Mos tregon mu nevojën ti. Mos tregon nevojën. Sepse juve keni një pamje shumë gabuar timen dhe njerëzve që merren por ju kujtoni se ne jemi të gjithë derra të kënaqur që rrim dalin dhe shpifin. Zoti Paloka, para se të bëheni politikan keni qenë gazetar. Për 10 vjet. Për 10 vjet. Si e gjikoni sjelljen e kryeministit dhe gazetarëve? Si mbas këtyre skenave është një çike vështirë të flasë se skenat flasin vetë, po nuk është thjesht marrëdhënia me gazetarët. Një marrëdhënie që ka kohë që ky kryeminist e ka bërë qartë. Kjo është thjedhja që Rama e ka me gjithë qytetarët, me gjithë ata në fakt që i konsideron nën vete. Ky bën arrogantin, ne kam thënë edhe herë tjetër, mbas edhe këtu tek ju. Është tipari i Ramës, është tipike. Ky bën arrogantin me doptit, me ata që i konsideron nën vete,
është gati t'i fyej, t'i poshtroj, t'i godas ata që i kanë në vete. Edhe me opozitë. Dhe ndërkohë, opozitë nuk e ka vënë dot në vete, tenton. Me numra po? Tenton, me numra dakord, po është tjetër ta vesh poshtë me numra dhe tjetër ta poshtrosh, siç bën me ata që i ka realisht në vete. Po ja, sot për shembull nuk keni as parlament as në rrugë. Tash ti përgjigjem pyetjes parë apo bëjmë debat për kalojmë në pyetjen e 10. Dakor. Se kam përshtypjen këtë të bësh 10-ën këtë pyetje. Edhe ajo do jetë po. Po deshe, flasim dhe për atë. Jo, vazhdojmë me radhë. Ato çime që ti e pyet përpara. Vazhdojmë me radhë. Pra thash, arroganca e këtij njeriu është tipar që e dallon jo vetëm me gazetarët, me të gjithë ata që kanë nën vete dhe guxojnë në një moment qoftë të vogël të dalin kundër. Atëherë është ai që pat në insertin që pam. Kur i del përballë, kur i reagon ndryshe, atë burrin e kemi parë duke ikë me vrap. Ky është Rama. Arrogant me të doptit dhe frikacak me të barabartit dhe me të fortit. Zoti Bolino, a keni hasur në sjellje të ngjashme me eksperjenca juaj si gazetar? Politikanëve ndoshta po, por një qytetari të lartë, siç është rasti i kryeministit shqiptar. Se duhet gjykojmë arrogancën e politikanët, ne kemi konstatuar arrogancën nga gjithë palët. Po flasaj në studio. Pastaj arroganca në studio, unë personalisht nuk kam përballuar ndonjëherë me një politikanë shqiptare, se në studio unë nuk e frekuentoj shumë shpesh studiot, por nga studio televisive ka dëgjuar politikanë që kanë etiketuar gazetarët mafiose, kriminal, vrasësi, trafikant e kështu me radhë. Unë për shembull jam etiketuar nga zoti Berisha disa herë publikisht si mafios, superkriminal, gjë që natyrisht nuk është e vërtetë. Pra, nëse kjo lloj fjalore duhet ta denojmë, natyrisht do të denojmë për gjithë palët. Por nga mes arroganca dhe shpifje, natyrisht ka një dalim. Pastaj qëndrimi karakteri i zoti Rama, besoj që e njohin të gjithë prej vitesh, kjo lloj qëndrimi ka treguar edhe herë tjetër. Ai pavarësisht nga kjo qëndrimi arrogante ka fituar zgjedhje, kështu që mendoj që në fund e fundit nuk i ka fituar zgjedhje, i ka vjedhur, po me arrogancë zgjedhjet. Po dakor, kjo do ta fituar, pastaj ne si gazetare nuk kemi dëgjuar nga opozita asnjë fjalë për e zgjedhjeve të 2017. Se ta thuash që ka fituar Rama zgjedhjet drejt, ofendon shqiptarët. Se ti po thua që ai atje, ajo qenie atje që pam fito ka votat e shqiptarëve. Do shqiptarët që kanë deficient dhe votojnë një qenie si ajo. Nuk është vërtet fare. Rama ju ka vjedhur votat shqiptarëve. E ka pa logjikën tënde që ky është Rama. Po kështu e duan shqiptarët, jo nuk e duan shqiptarët. Po megjithatë ne edhe në zgjedhjen e 2013 që u pranua nga opozita si humbje. Fakti që zoti Berisha ka dhënë dorë që menjëherë pas zgjedhjeve tregon që humbje ishte pranuar. Po kjo është vërtet. Ky Ram ka qenë para 2013-s, nuk është sjellje e re. Jo, ky Ram është edhe para 90-s. Ky është edhe para 90-s. Por në pushtet kryeministër ka mas 2017 opozita nuk ka shprehur asnjë fjalë për manipulim e zgjedhjeve, bile e kanë organizuar bashkë. Pra ju e keni organizuar një qeveri për bashkët për të shmangur manipulimet. Kështu që tani ta përdorë kjo si alibia, nuk besoj që është një argument i fortë për opozitën sinqerisht. Rama dhe në 2013 votat i ka marrë me kriminal dhe me para të grabitura. Zoti Berisha pse ka dhënë dorë? Të lutem, ja ta shpjegoj pra, unë të shpjegoj. Por në 2013 ne ishim pushtet. Dhe nuk ka askush nga Berisha, deri më i fundit nga ne, nuk ka asnjë drejt, nuk ka as shpytyr, as gojë të thotë që ky na i volli, na i mori, se ishim pushtet. Edhe në 2017. Jo, në 2017, jo, nuk është e njëjta gjë. Po, ju keni qenë në pushtet në 2017. Kohë e zgjedhjeve ju keni bërë një qeveri për bashkët. Ju tregojmë prallat e shqiptarëve. Po ju keni caktuar si kushtet, dhe keni pranuar zgjedhje si kushtet e pranuar. Ta thash edhe pa filluar emisioni, unë e di qendrimin tënd, por nuk është ndrimi, kjo unë jam veshgues si gazetar. Cili ka drejt kësaj zoti Balla? Jo, unë normal që ka drejt secili, po. Ndoshta kjo që do të them unë gjane që kështu, jo jashtë këtij realitetit që ne jemi mësuar dhe jemi rrit të gjithë, apo po plakemi të gjithë, po unë gjithmonë kam tentuar të ndaj postin nga personazhi. Pse? Sepse personazhi ne jemi një vend i vogël, ne jemi një vend që zyrtarisht votojmë nga 1,5 milion veta dhe ndërkohë ndoshta popullsia aktive, themi nga pikpamja sociale dhe politike, në Shqipëri nuk kanë më shumë se 200-300.000 veta. Kjo pastaj po ta reduktosh dhe më shumë tek bulevardi ku janë qendrat e ndryshme të pushtetit, pastaj edhe te Rogni, kjo reduktohet në më pak se 2.000 veta.
Dhe 2000 veta që njihen, komunikojnë apo janë interaktiv me njëri tjetrin, qoftë në distancë, po duke njohur shumë njëri tjetrin. Kështu që në përpjekje me karakter reale nuk mund të hyj dot pasi themi, siç thotë zoti Paloga, ne e njohim Ramën, është vërtet, ne e njohim Ramën edhe në 89-ën, edhe në 90-ën, edhe në 91-ën, pra nuk është se ka një befasi këtu. Nga ana tjetër, duhet ndash këtë nga posti shtetëror. Në post shtetëror, kjo është se janë bërë bashkë. Kudo janë shteti, forca, me një individ si Rama. E kam pas zotin Berisha në intervistë në shkurt të këtij viti dhe tha, origjina ime, formimi im ka përcaktuar dhe qenën time si burr shteti. Këtë nuk e ndan dot. Është e pamundur ta ndash. Po në këtë rast janë bërë bashkë dy të këqija. Tani këtu nuk të etiketimet personale unë nuk futem. Mund diskutojmë sa dush bashkë është apo Rama kryeministri apo kryeministri keq, jam shumë dakord me ju që mund ta diskutojmë. Nëse është karakteri mirë apo karakteri keq nuk më përket mua. Pse? Sepse po të futemi kësaj analize pastaj nuk është na nxjerrë në një vend. Si sjellja kryeministër, është hera e parë që ne shohim një kryeministër që shpaq siç thoni ju këtë shenjë arrogancë? Jo. Nuk është hera e parë. Tash do flasim për fenomenin. Pse kryeministrat tanë vjen një moment që i shtojnë tonë dhe bëhen tashmë të arrogant edhe në studio televizive. Në studio televizive kemi parë kryeministër tjetër me këtë sjellje? Unë sigurisht edhe në studion time, unë kam vënë re shenja të arrogancës, të sulmit personal, të insinuatës, të etiketimeve, edhe ndaj merë personalisht, edhe ndaj kolegëve që kam ftuar, jam munduar me sa mundur që këtë gjë mos ta lejoj, së pagu te kolegë, edhe me zotin Rama. Së pagu me kolegët. Pastaj te vetja ime unë nuk kam bërë një kompromis me veten time, them që unë nuk mund të merrem momentin që mua më sulmonin politikan, cili do të jetë emri i përveçëm i tij, unë nuk mund të merrem me këtë sepse unë merrem me pyetje. Nuk mund të merrem tek te përgjigje në nivel personal. Se kam bërë kur, as kështu afër, nuk e kam bërë as distancë, megjithse me thënë vërtetën janë marrë mëngjes drejt darkë me mua nga 98 e këtej, politikanët janë marrë gjithmonë. Unë kam zgjedhur gjithmonë mos i përgjigjem, pasi e kam marrë pjesë të punës tonë, me thënë vërtetën. Kështu që, me thënë vërtetën, kur shikosh një politikan që reagon në mënyrë të tillë ndaj gazetarëve, nuk është se realisht e quaj si pjesë profesionit. Ne, për sa kohë kemi vendosur të rinë përballë një politikani, po marr për shembull zotin Paloga, ti do marrësh në sysh që zoti Paloga një moment nxehet me Karlon apo me Sokolin apo me Çimin, në një moment caktuar sepse është vend i vogël, e njohim gjithë njëri tjetrin, kupton? Po unë nuk besoj që ky është fokusi i interesit debatit. Interesi i debatit është përse politikanët tanë në një moment caktuar bëhen arrogancë, sidomos kur janë pushtet, sidomos në mandatin e dytë. Sigurisht ka shenjat përbashkëta të arrogancës së të gjithë pushteteve apo të mazhorancave kur janë në mandat të dytë. Unë kam një dilemë. Arroganca është më e fortë sot, ndoshta në këtë mandat dytë të socialistëve, për shkak se opozita nuk ka forcën e dur. Nuk ka forcën e dur, jo se s'ka argumenta, po nuk ka forcën e dur ta shesë argumentin mirë. Argumentat janë. Pastaj futemi nëse opozita është në konflikt interesi me gjërat që thot, apo nëse leadershipi i saj nuk flet dot me zërin e plot, qoftë sepse nuk ka bërë dot një ndarje të plot me të kaluarën, qoftë sepse e kaluara vazhdon të jetë prezente në gjirin e opozitës. Si mund të flasë për shembull Partia Demokratike për vjedhje votash, kur është nën akuzë kryetari i saj? Se ka vjedhur votat s'paku 2 herë kur është zgjedhur kryetar. Kompletove strategjinë e Ramës. Dakor, në rregull. Jemi gjithë të zi. Po Paloga, unë kam shok vjetër të mund të çat dush ndaj me. Po unë që nuk flas personalisht. Nuk flas personalisht. E kompletove me jo pra se the jemi shok vjetër. Gjithë jemi shok vjetër. Çfarë lidhje ka? S'ka problem, mund të çat dush. Që 91. Po. Kështu që nuk ka problem fare. Unë po them argumentet, unë nuk po merrem me emrat përveç, unë po merrem me argumentet. Unë nuk them që opozita nuk ka argumenta. Jam dakord me Çimin kur thotë nga maji, unë do ta shtyja nga tetori 2017 se kthej. Pra nga muaji i dytë i vitit të parë mandatit të socialistëve që opozita i ka dhënë tonin debatit. Për shkak të gabimeve apo skandaleve të supozuara. Ka përcaktuar agjet debate politik. Po, patjetër. Problemi është përse pas një viti, jemi fiks, sot është, mos gaboj, 18 tetor. Në 17 tetor, unë kam publiku dosën e përgjimeve të Italisë, të Sicilisë, që lidhte për herë të parë Abilajt, apo përmendte për herë të parë në dosën e Abilajve, ish ministër brendshëm. Ja ku jemi sot, çfarë s'kemi dëgjuar për atëherë, i kemi dëgjuar me shumë seriozitet pozicionet e opozitës, i kemi kushtuar ore të tëra debati publik dhe politik dhe televiziv. Opozita ka çfarë ka? Patjetër. Problemi është rezultatet që. Rezultati ka institucionet. Rezultatet zvajnë. Asnjë institucion se ka opozita. Hajde pra këtë ta diskutojmë. Këtë ta diskutojmë. Diskutojmë çfarë duam, jo. Po. Jo, atë çfarë do jo më të petit. Unë pyes për hyrje ti për hënës, ka problem. Spari. Duke qëndruar po ke pyetja juaj, ke sjellja e Ramës. Ka një arsye. Ky nuk është gjithmonë kështu.
Ka dhe një arsye pse kur e shfaq arrogancën dhe me kë e shfaq. Arsyeja është se është në pozitë keqe. Është pozitë vështirë. Nuk i bën ai pyetje të vështira ata tre gazetarët, kolegët tanë. Me thënë të drejtën jo. Të tre i kam miq, asnjë pyetje të vështirë nuk i bën. Po dhe me ato pyetje Rama u ndje keq, se nuk ishte përgjigje. Dhe u detyru të bëj ato skenat pastaj që pam gjithë. Është situata ku gjendet Rama që e bën të shfaqi këtë një nga ftyrat e tij. Sa për pjesën tjetër pastaj që gjithë që kemi njësoj, pse të thash, kjo është pjesë e strategjisë Ramës, mirë, mbasi ti e bën pa vetdije. Jo, nuk them pa. Tash ata japun mendimin tim. Ideja që të gjithë e kanë bërë këtë, Taulante ndoshta po. Taulant Balla. Nuk po flas për Kolin, se Taulanti Kol Balla nuk vjen gjë, nuk thot gjë pa vetdije. Të rinë në një dhomë të jo tulem të bëj debat po. Të drekoni po. Po, sidomos pas Qofse ke pa një komentimin, kur bën gjithë thot debatet, pse për drek rin, ju e di shumë mirë që kur shton Parlamenti Evropian për drek nuk mund t'i thush jo. E vetmi problem që unë kisha për miqtë e mi që kanë qëndruar për ballës, e shkruhet me status të, nuk është politik, është fiziologjik. Nuk e di si mund thash duke pas ballën për ballë, po. Jo kol ballën, të ulan ballë. Por të rim ke ajo që po thoja. Ideja që të gjithë jemi njësoj, që të zihemi të gjithë. Rama është i zi, po ky është Rama. Si dha Karlo, e njohim gjithë, kështu ka qenë Rama, edhe përpara dhe kanë votuar. Koli thot, njësoj janë gjithë, nuk është ashtu. Nuk është ashtu me zëty. Fake news, nuk thash jeni njësoj të gjithë. Po, shpifje, fillo për ti dhe ti shpifje. Që të bëjni tamam pastaj. Kjo që po ndodh, nuk ka ndodhur në Shqipëri. Ti jemi realist. Kur skandalet i dalin çdo 2 orë nga i skandal për qeverinë që s'ka ndodhur kur. Dhe një qeveri që vihet e tëra në mbrojtje të individëve që shfaqen në skandal, në fakt një qeveri është kryeministri që kontrollon gjithë fijet dhe vihet në mbrojtje të gjithë njerëzve që i dalin në skandale, duke filluar nga Elvis Roshi, Emerald Tufa e banda që kishte në parlament, deri ke i fundit Taulant Balla. Sa mirë ta raje, janë për shumë. Nuk mbarojnë emrat. Të gjithë shfaqen në për skandale, evidentohen, del Rama që i mbron, merr garancitë e veta, jep garanci për ta, personalisht, thash, nga Roshi, i mani më në gjithë, mos i hy kronikave, derke i fundit, del vetë dhe thot, e kam bërë unë ekspertizën e zërit Agron Gjafës, nuk është ai, thot. Doli partia tha, i kam parë unë kamerata, nuk është Taulant Balla. Vetëm për këto 2 gjëra që ka deklaruar publikisht duhet ishte në burg sot. Po kush ta fusi? Arta Marku. Dhe dalim ke pjesa tjetër që tha Koli, çfarë rezultati jep opozita. Opozita s'mund t'japi rezultat kur prokurore e përgjithshme është Arta Marku. Qofse presim nga institucionet, se normalisht ne denoncojmë, japim faktet, duhet reagojnë institucionet. Këtu është e vërtetë se s'ka shtet. Ose shteti është një njeri. Sot është vetëm Edi Rama. Bën prokurorin, bën piktorin, bën basketbollistin. Sot kishte dalë i bënte reklam Vilma Nushit gjysore në për ekranet e televizorit. Skandal tjetër për gazetarin ky, se për atë dihet, para se vije këtu, pash një gjysore, një kronik që i bënte reklam check-upit, që njerëzit shkonin të bëjnë check-upin se duhet marrin milionat Vilma, pa i munguar asnjë qindark. Ky pra i bën gjitha, dhe sigurisht ne jemi përballë këtij. Një shteti që ka një emër, Edi Rama. Jemi në luftë me Edi Ramën, por shtetin e ka Edi Rama. Atëherë çfarë ngjelet ne të bëjmë? Përveç denoncimit, përveç kësaj që s'jemi as në rrugë, as në parlament, që thot Çimi, do gjejmë zgjidhje. Cila është zgjidhja? Por kur ta bëj pyetjen Çimi, do ja përgjigjen edhe për atë. Dakor. Vetëm Çimi, ja se ta bëron prandaj. Jo, edhe bashkë, po ne që jemi në një pikë tjetër për momentin. Kur dëgjoj fjalët e politikanet në këto rast, fjalë që dëgjova, no? Unë po shoh që ka një ekstremizimi, një amplifikimi jashtë realiteti. Dhe kjo dobëson pozicioni për mendimin tim dhe besu zhvillëri. Unë i kujtoj shembull një gazeta të vitit 93-94-95, ishte Republika, që për të shitur me shumë, gjithmonë kishte një titull akoma më bombastike, deri në ato pika që kishte, i kujtoj një titull, arrestoi Sali Berisha, titulli i madh, dhe brenda ishte një fshatar me emrin Sali Berisha. Në këtë rast ku është amplifikimi? Arrim. Dhe pas kjo efekti, ajo gazeta pastaj u falimentua. Pse njerëzit nuk e besohen.
Tani, ju e keni përmendur që për vete për këto dy qëndrimet e kryeministri, unë e kam dëgjuar, ka bërë ekspertiza dhe e kam parë, kam vete për këto arsye ai duhet të ishte në burg. Vetëm për këto, pa llogaritur tjera. Po, vete për këto dy arsye. Tani kjo është një paradoks që bie besueshmëritë e opozita. Se ne kujtojmë një kryeministri që në 21 janari e ka deklaruar publikisht këta demonstruesi janë vrarë me pistoleta me stiolaps. Dhe pastaj tregon, ajo i ka dalë që ishte një skenimi, ishte depistimi totale, ishte manipulimi të provave. Ishte manipulimi të provave. Ai ka dhënë një opinion të vetë. Në rasti i Rama ishte opinion. Në rasti ishte gjithë shteti ishte lëvizur për të treguar që sulmi ishte nga opozita. Erdhi nga disa foto që kemi rastit e Gerdeci, kemi rastit e Gerdeci, që dolën, që dukesh njerëz që ishin afër që i kemi parë gjithë ne. Vetëm një fakt për cilës me qenë politojmë si gazetar. Zoti Bolino. Me qenë se ta mbaroj pse nuk duhet ta fokusoj në një episod. Me qenë se ta pak më parë gjithë shteti ishte fokusuar. Po, unë e kujtoj mjeku të spitali ushtarak që ka bërë deklarata publike, po e kemi konstatuar që ka plagë nga afër. Ndërkohë që ishte fals. Po, absolutisht jo, pse ka bërë rikoshet ka qenë. Jo, pse ai snajpers të gardë kishte shkuar nga lart. 21 janari ka pas prokurore Ina Rama. Po, e cila vjen pas Gërdecit. Po tako, për kjo çali dhe ka me qendrimin e kryeministit. Edhe në këtë rast, ai Ina Rama kundërshtare Berisës, Ina Rama është emëruar nga Sali Berisha. Nuk ka lidhje me atë. Po kur tha zoti Bolini ka pasur Berisha ishte zoti Bolini që ka pasur Ina Rama si kundërshtare Berisha. Sapo shprehet ka pasur. Ne si gazetar harrojmë një detaj. Sapo shprehet se ka pasur Lalla kundërshtare e Ilir Meta. Të gjitha institucionet i ka pasur me vete. Mos harrojmë një fakt. U shprehet për zotin Berisha. Mos harrojmë një fakt. Kur ka ndodhur në aksidenti i të njerit Trebicka, Ina Rama ka marrë helikopterin, ka vajt direkt në vetëngjarje. 16 shtator 2008. FBI ka ardhur është marrë me ngjarjen. Vetëm se kishte paralajmëruar opozita një protestë është mbi perceptimin se ka perceptim se e ka vrarë qeveria. Kjo për herë të parë në Shqipëri është organizuar protestë mbi perceptimin. Merri dhe dëgjoni Renvelien, si organizatori i protestës në atë kohë, me zotin Rama thoshte, protestë mbi perceptimin. Vetëm se opozita kohës kishte njoftuar një protestë, ta mbaroj, kishte njoftuar një protestë për vdekjen e Trebickës. 2 javë rresht i ka mbajtur në prokurori përgjigje nga FBI Ina Rama, që ishte aksident dhe nuk e nxirr të pambaruar protestën. Kështu që nuk mund të themi kur i ka pasur, jo, institucionet me vete. O i ka sot një kryeminist institucionet me vete, ose ka pasur kur? Ina Rama ishte emëruar nga Berisha. Po, këtë dim gjithë Silvia Kontin. Po që thushi Ina Rama, ishte nga Berishës. Megjithatë, në fazën e 21 janari Ina Rama ishte në kohën e Trebickës ishte akoma Silvia Konti. Ishte rreshtuar si armik nga Berisha. U rreshtua Ina, nuk e rreshtoi Berisha. Po dakor, pse nuk pranonte kontrollin nga Berisha. Jo, sepse manipuloi. Sa për të thadhe, zoti Beka një rast kërë e ka manipuluar duke qenë prokurore. Unë e ka përmendu vete rastin 21 janare, o rastin si Gerdeci për të treguar që kryeministri ka pasur qendrime publike absolutisht me rëndë se sa. Dhe nuk ishte asnjë nuk e ka futur në burg kryeministri, as atëherë as tani. Tani po kthej te eksagjerimi. Pse ta them se do kalosh në pikë tjetër. Jo, pika është vazhdimsi. Thash Rama duhet të jetë në burg. Nuk thash për ndikim të opinionit. Ai mund të japi opinion. Jo, ai tha kam bërë ekspertizën. Ku i mori provat? Ndërkohë që provat ishin prokurori? Jo, një minutë. Po. Ekspertiza bëhet me kampionët e zërit. Po kjo nuk është vepra penale, ka politike, për të dypile, edhe për prokurorët, edhe për Ramën. Gazetarët që bëjnë gazetari investigative, që duhet të jenë të administruara. Investigime private. Kamerat e komisariatit që duhet jenë të administruara nga prokuroria. Shpresoj se jo. Atëherë ta them në specialiun, shkeme burg, se nuk e fusin burg. Pse thash unë? Mos e shqetëso, nuk e. Nuk e fusin burg, mos ki merak. Ne po këta që janë tash jo. Ale më paloga se ju na nxorët puçista. Kjo është lapsus freudian. Ju na nxorët puçista. Ju na nxorët për shkelet kushtetutës. Ju na nxorët për xhelet kushtetutës, jo për shkelet ligjit. Me deklarimin jo pse dha opinion. E dyta, kamerat e komisariatit duhet jenë në administrim të prokurorisë. Ku i gjeti ky kryeministri kamerat që i pa shumë dhe tha nuk është, ai ka thënë nuk ka qenë Elvis Roshi përdhunus, nuk është Hyraja përdhunus, nuk ka qenë Sajmir Tahiri me krimin, nuk ka qenë
asnjë nga ata kriminalët në burg, i ka thënë edhe si kemi thënë, shkon burg për këtë. Po, tani ta bëjmë pak më konkret. Pse eksagjerimi? Pse po flasim për Mendoj që është pikë eksagjerimi? interesante për debatin kjo pika e egzagerimit. Po, pse ke egzagerim? Pse ti pastaj ke arritur Sepse kështu pastaj dalim edhe te debati për shpifjen, pastaj dalim edhe te debati për shpifjen. Ku është egzagerim? Po, pikërisht. Se ne ju e keni cilësuar, jemi përballë skandal çdo ditë, si nuk ka ndodhur kurrë. Një minutë. Tani duhet ta kuptojnë çfarë është skandali. Një fakt që është një akuzë që është paraqitur. Jo, një minutë. Jo, absolutisht. Unë si gazetare kam shumë të qartë se është skandali. Po, ju si opozite, cilësoni skandali çdo akuza edhe të pafaktuar që ka paraqitur opozita. Tani, ne kemi përballë dy çështje. Ti nuk e konsideron skandal. Jo, një minutë. Jo, më thuj një. Jo, të dyja çështje, Sa po thej që ne i quajmë gjitha skandal. Nga ato që ne kemi quajtur skandal. Nga ato ti nuk e quan skandal. Shumë mirë. Po arrin. Kemi dy skandale, flasim për këto dy të fundit. Një më thuaj. Babalja, Gjisjela. Jo Babalja, po Agron Xhafa. Agron Xhafa skandal. Ku është problemi se doni të ngelit e Babalja, nuk shkoj. Nëse Agron Xhafa, nëse fjala të përgjuar është Agron Xhafai, dhe mbi të gjitha, nëse është e vërtetë që zoti Alizoti është manipulua për të treguar falso. Zoti Alizoti, ky hajduti që përdoret. Po tani për mua janë zoti. Edhe kjo është e rëndë. Edhe ky është, edhe kjo është e rëndë. Tani Alizoti ka fjetur në shtëpia e Partisë Demokratike, jo të shtëpit kundër Xhafait që thua Babalja, ti hajdutit që e ka strehuar Alizoti. Jo, e ka sjell dëshmitar. Po ju e keni strehuar Alizoti në përgjime del që ka fjetur të Partisë Demokratike. E ka sjell Fatmir Xhafa me Edi Ramën këtë. Ky është zoti Alizoti. Ky hajduti. Zoti Alizoti është Xhafait. Ai vllai Xhafait është profesor doktori. Po kapi me detajet me detajet të rëndësishme këto se tregojnë të rëndësishme janë për çfarë. Vllai Agron Xhafai, vllai Fatmir Xhafait, Alizoti trafikant i rëndom. Per mua është profesor doktor. Babalja ortaku tim biznes. Po ta quaj biznes. Alizoti është Babalja ordiner. Ky është profesor doktor ky tjetër. Unë të rreq fjala Zoti për Alizoti që s'më intereson fare, po Alizoti është strehuar dhe ka fjetur tek Partia Demokratike. Pra, jo, kjo është në përgjimet, kjo në përgjimet del. Në përgjime del që Sali Lushaj e ka Zoti Sali Lushaj e ka strehuar në shtëpi e vet Alizoti. Kjo del në përgjime. Del në përgjime. Sali Lushaj e dini që ka apartament në Partinë Demokratike? Jo, po, ai ka... A kuptoni që po thua? Po, tani. Partia Socialiste. A kuptoni se çfarë po thua? Se ka fjetur ke Partia Demokratike, sepse ka dalë që ka fjetur ke shtëpia Sali Lushaj. Okej, dakord, janë të ndara. Jo të ndara dy gjëra. Pse janë bashkë? Shumë mirë. Janë bashkë? Po, tani, Sali Lushaj ka lidhje apo jo me Partinë Demokratike? Rrit gjithë ditën në zgjedhje e Partisë Demokratike po apo jo? Dhe sapo thej gjë më të rëndë që mund thot një gazetar nga më ordiner. Ka fjetur ke Partia Demokratike, po, ndoshta ka fjetur edhe. Shtëpia Sali Lushaj. Ndoshta edhe ka fjetur, ne nuk e dim. Ndoshta edhe ka fjetur për zotin. Unë e di nga përgjimet që ka fjetur. Që ka fjetur në shtëpiat e zoti Sali Lushaj. Po. Kthe regjistrimin tash. Mi dakord tani unë e kuptoj që ti e kapet me ju e kap me grimca, dhe jo thelbi. Ti kap me grimca. Tani po flasim ke Partia Demokratike dhe kjo nuk ka rëndësi kjo. Kjo është shpifje. Jo, dakord. Ma nxjerr pa dia për shpiu. Një ka fituar unë me zoti Berisha ti. Këtu atë dim ne po. Jo, nuk ka shpifje në burg. Nuk ka shpifje, nuk ka burg me shpifje në Shqipëri për Fatimir. Dënon me që nuk ekziston ty. Për Fatimir nuk ka shpifje, nuk ka burg për shpifje. Por ju po flisni për një skandal, një fakti që sipas prokuroria e ka një version komplet ndryshe. Ju nuk e besoni prokurori, por ne që kemi lexuar dokumenta deri në momentin. Po sapo gënjeve për dokumenta. Deri në moment. Sa ka fjetur Alizoti ke Partia Demokratike. Unë dokumenta lexoj, pse unë gazetare dokumenta lexoj. Ka fjetur ke Partia Demokratike, se kam lexuar dokumentat, gjë që nuk është e vërtetë. Ju nuk të intereson të vërteta, as nuk të dëgjoj versionin tim. Ju të intereson vete ta bëjnë propaganda tani. E vërteta është atëre. Nëse unë nuk po flas. Gënjeve kur the atë. Unë nuk po flas me gjuhët e politikanët. Atëre, nëse ke interes për ta dëgjuar, ma dëgjoni. Nëse ke interes për ta dëgjuar, ma dëgjoni. Nëse nuk ke interes, çfarë do të rreq? Që ka lexuar përgjimet, që ka fjetur ke Partia Demokratike Alizoti. Ti ju e të rreq nga akuza që unë jam mafios.
Atë nuk ta kam thënë unë, dhe Berisha ka thënë tjetër gjë. Ka thënë që partneri yt është jo të resh nga fjalët që ai është partnerim, që nuk është e vërtetë shpifje. Jo, shpifje, ai nuk është partnerim. Pronari i Mezzogiornos. Ai nuk është partnerim. S'ka qenë kur partnerim. Kjo është shpifje. Kjo është shpifje, shikoni? Kjo është shpifje. Mirë, me gjete. S'ka qenë partneri. Edi se shikuesit janë të kujdesshëm dhe sapo pan një Edi tjetër që i bërtiste gazetarëve. Kështu që tash, nëse ta kjo është gazetarët nuk fare. Po ajo që tha, ju nuk do të dëgjoni. Tash dëgjoj. Ishte gënjeshtër zoti Balla. Ju nuk do të dëgjoni. Zërin s'kemi çfarë flas. Mu përgjigj, ishte Ju gënjeshtër. nuk ke interes për të dëgjuar. Ai ishte perceptim i Zoti, ishte perceptim. Po zotëria tha e kam lexuar në përgjime që Ali Zoti ka fjet ke Partia Demokratike. Po Sali Lusha që është rrit gjithë ditën e Partisë Demokratike. Perceptimi pastaj Sali Lusha ka fjet ke Partia Demokratike. Njerëz e di marrëdhënie që Sali Lusha ka Partia Demokratike. Nëse mundem sepse Carlo ka po, e gjeve, nuk ka rëndësi. Po flasim në 92 ndoshta. Pastaj dalim tek ajo. Tek ajo që thoni ju. Po ta them unë disa nga gjërat që ju keni thënë prej një viti dhe që ne si gazetar o nuk kemi qenë në gjendje të verifikojmë ose ju nuk keni temi nuk kanë keni folur për Damian Gjiknurin, keni folur për Arben Ametajn, keni folur për Sedinin, keni folur për Dakon, keni folur për Tahirin. Dini që ka të kene lidhje me krimin, Dako, Sedini, si gazetar. Jo. Ju si opozitoni po. Ju si opozitoni po. Profesionist. Pra kjo është perceptimi. Nuk dini gjë. Është perceptimi. Perceptim apo flet me fakt? Dini gjë ju. Me perceptim apo me opozita fakt? ka bu akuzën. Ju si gazetar keni gërmuar ta zbuloni Po kemi gërmuar dhe me aq. Keni gjetë gjë. Po tash më fal për një sekond. Unë po them që dhëndri i Qazim Sedinit është bandit, e dini ju? Kemi shkruar, po. E dini? Këtë e keni thënë ju. Që kanë e kemi thënë ne, nuk e diti. Ka të thotë e kemi shkruar, ti thonë nuk e di. Komisariat kush ka hyrë Elbasanit. Po dakor, pse e kemi dhënë dhe me pamje. Po mirë, po çfarë nuk është vërtetuar këtu atëherë? Ajo nuk më është vërtetuar pra sepse do ka lidhje me gjithë kriminalët e Durrësit. Nuk e dini ju. Nuk është vërtetuar. Do flasim për perceptim apo për fakt? Atëherë për Damian Gjiknurin dhe për Rangjushin janë përgjimet në prokurori, që ta dini pse kemi folë ne. Si e di ju? I dim. Kemi burimet tona. Pa tani kemi burimet tona. Janë përgjime në ti mund kesh burime kryeministri. Kjo është shkurt. Kesh burime është një gjë. Po çfarë burimi ju keni? Prokuroria është organi i pavarur. Manipuluar prokurorin është tjetër gjë. Është organi i pavarur. Si e ka një parti politike? Po ju nuk keni gazetar. Prokuroria. Nga e marrin gazetar. Si keni akses në informacioni oficiale të prokurorisë? Zotë Borim. Të bëj këtë pyetje një gazetar është gjë më absurde. Ju ku i keni burimet tuaja? Po ne keni prokurori burime ju? Jo. Unë s'kam akses në përgjimet ka gazetar që nuk ka burime prokurori? Kur? S'me ka ndodhur kur që unë e kam informacioni mbi hetimin para se e kalon në dorët e avokatit. Që ti do mbrosh personalisht. Këtë që është pushtet do e mbrosh, po të kalosh në absurditete të tilla. Po gjithë gazetarët kanë burime. Mos i tregoj, po zakonisht pa shkuar avokatit. Tani është shumë e vështirë, shumë e rëndë se prokurorët e konspironi përgjimet para se kjo, okay. është më rënd dhe shumë e rënd kur janë ministrat të përgjuar nga shërbimi informativ, nga prokuroria, janë provat prokurori. Po si dini ju? Më falë, ajo që theti se si e dim ne që nga e rënd. Ne botojmë, ne jemi gati për ta botuar. Ne jemi gati për ta botuar. Ajo që ne e paskemi marrë vesh, si pas jush është e rënd. Që këta janë tidhur me krimin, janë faktuar, janë provat në prokurori, dhe zhduken provat, kjo nuk është e rëndë. Jo, kjo është shumë e rëndë, është shumë e rëndë. Jo, kjo është e rëndë, jo, që ne, se po mos flisnim ne, duhet ta faktojmë. Po mos kishte folë, se flisnim Babalja, po mos flisë i Babalja, aja Gron Gjafaj do ishte akoma duke po trafik droge në Vlorësot. Po mos kishte dalë ky Nuhu, ky çuni deputeti do vazhdonte të përdhunonte, do gjente kush do i pëlqente femër në rrugë, larg qoftë në ditë vajza jote e ati, do e shifte më rruga i Legeni, qunë deputeti, një që zdi që ati them ati, shifte vajzën më rrugë, ta mërë të në makinë, thash larkë qofë vajzit tonë, po mos dilta i nu që ta denonconte. Dhe këto që kanë skandalit, e opozitës që denonconë. Kjo është teoria e Diramës. Opozita që nëzinë, ndërkohë që ne vetëm denoncojmë ato që bën e Diramës. Që bën e denoncim është farë normale opozita të ka ndorë. Dhe s'ka asë një gjë të keqe të kjo. Flasim... Se nuk bën prokuroria, është skandal për prokurorin. Do flasim tani? Jo për ne. Flasim, do më lesh me folë. Se së të ndërprem fare dhe dëgjuam dherë në fund.
Dhe jam një e një dy. Jo, nuk ka problem, unë edhe s'flas fare, po kam marrë mërzit e qimë. Flasim kafe, Tani, kafe s'diskutohet. Tani, problemi është tu. Për shumë marrim rastin e majt, pra të Geron Qafaj. Dhe është absolutisht sukses i aksionit politik të opozitës, që qoj vlajnë e ministrit Brëndshëm sot të vuaj dënimin në Itali. Një kronologji lidhur me këtë? Jo, dakord, vetëm që ta... për ju. Edhe jam dakord, jam shumë dakord dhe me këtë që tha Paloka për rastin e Kselës. Dhe me thënë vërtetë jemi gjithë prindër fëmijësh dhe është sigurisht shumë e rëndë. Ajo, nëse kjo vajzë ka tentuar të bëjë denuncime kjo logjikë që hap është interesante. Por vazhdimi i të dy çështjeve, qoftë tek përgjimi i Babales dhe qoftë tek rasti, pra akuza, cila ka qenë akuza direkte opozitës? Ka qenë që jo vetëm ky vllai ministrit nuk ishte bërë dënim, një sekond, çimi të lutem. Një pyetje për ty. Se unë ta kuptoj shumë mirë logjikën se Jo, një pyetje për ty. Jo, kam një pyetje për ty. Tani unë po them kaq. Tham që ky vllai i këtij nuk ka bërë dënimin. Dakor, shkoi ta bërë dënimin, shkoi në Burg. Tham që ky ka vazhduar trafikun e drogës dhe këto janë prova. Këtë e di gjithë Vlora është një perceptim. Dakor. Dhe perceptim që vlerësohet me votë. Sigurisht dhe unë nuk ka përket përgjegjësive penale zoti Paloka. Atëherë kur flisni unë mendoj që duhet ketë një farë përgjegjësie për sa i përket fakteve. Ne përveç se jemi gazetar, jemi politikan, jemi dhe qytetar. Dhe faktet që njihen publikisht. Dakor. Ne duam se ne si gazetar duhet të dim fakteve. Ne si gazetar duhet të dim fakteve. Si qenie njerëzore, kur të vinë zgjedhjet do futemi brenda dhe ne analizojmë. Ti nuk je gjyqtar që duhet të kesh provat. Nuk jam as gjyqtar, as prokuror. Nuk jam as gjyqtar, as prokuror. Po për as prokuror, as unë nuk jam. Kupton? Që të kesh provat dhe ta dënosh penalisht. Ne teorikisht duhet të jemi avokatë dhe gjithë Lora që Agron Gjafaj vazhdon të trafikun e drogës. Gjysela Malogut, kur fokusi ishte Taulan Balla, dhe në rast se do të ishte Taulan Balla do të ishte shumë e rëndë. Kjo gjë nuk ka dalë në të dy rastet. Pra, për këtë do të kalë që ka një teprim në akuza që ju prish punën perceptimin e aksionit tuaj politik. Këto po tenton tot Karlo. Tani, rasti e Recep Raja, si quhet ai. Mjaftonte. Zotit Recep. Zotit Recep. Tani, mjaftonte që denoncimi opozita arrin deri te qitozi. Një polic që ka manipuluar një vajza për të tërhequr padia. Ajo është vepra penale. Po pse e bëri ai? Një minut. Ai bëra pse ishte shoku. Shoku kujt? Një minut. Mjaftonte kjo epizod. S'kishte nevojë për të shpikur ai historia që për mendimin tim. Mendon ti që është? Jo, pa provuar. Sipas dokumentat, jo. Sipas dokumentat. Dokumenti që e vitalizotin duke fjetë KPD-ja. Sipas dokumentat që ka dalë nga hetimet, rezulton një kontradikta shumë e trash, midis versioni që nuk e ka dhënë para kamera dhe realiteti i fakteve. Absolutisht jo. Ka kontradikta. Kjo është e faktuar. Duke lexuar dokumenta, duke lexuar dokumenta, një minutë. Mund ta flasim për Zagani. Deri kur dokumenta doli vërtet versioni ose perceptimi vërtet ai që tha Zagani, nuk do të qenë tjetër edhe për një tjetër. Fillim si ishte si perceptim. Një minutë. Ede zoti Zagani, mund ta flasim me zoti Zagani. Perceptimi është Zagani sot. Unë ka them për Zagani, fakti që doli versioni Zagani, doli shumë konkret dhe real, nuk vërteton automatikisht që është. Jam dakord. Apo jo? Sigurisht. Por ama kur mua më janë dhënë të njëjtat argumenta 10 herë, thash duke filluar nga Roshi, deri ke ky i fundit, i njëjti personazh, jep njëjtat argumenta, bën njëjtën mbrojtje. Politikisht jam rregull. Politikisht jam rregull se opozita duhet ta bëjë. Zagani mund ta flasi për Zagani. Mendoni që unë do besoj ballën, Taulan Ballën para nuut. Zoti Paloka, ti marrin pak në rast. Jo, ne duhet besojmë institucionet. Po ju pastaj thoni që institucionet kanë rënë. Këtu përfundon debati. Ka sa individ akoma që dalin flasin. Unë mendoj. Kjo është gjëja pozitive që ka ngelur. Dhe në i Zagan, dhe në i Nu, dhe në i tjetër që nuk ka guxim dali publikisht, po të qonë materiale për denoncuar skandalet. Ato që Karlo thot janë skandal pëse ju japin materiale. Jo, pëse nuk ka japin. Ka njerëz ndershëm që akoma nuk kanë fuqi të reagojnë publikisht, por përdorin opozitën për të mund të flasin për diçka të Zagani. Pse unë jam përfshirë drejt për drejt në çështjen e Zagani, pse unë kam botuar një dokument
ku tregonte, ku zmontonte teoremat e Zagani. Okej? Dokumenti ishte. Prandaj ta kujtova se. Po, dokumenti ishte. Se po thua dhe tash, kam parë një dokument që nxjerr los numru. Teoremat e Edhe Zagani. atëherë kështu thej. Teoremat e Zagani ishte, dokument një që minutë. shmonton Zagani, po Zagani shmontoi të gjithë. Teoremat e Zagani. Zagani shmontoi sa mirë Tahirin, Abilat. Teoremat e Zagani ishte një komplot që përfshin edhe një oficeri të ndërlidjes të policia italiane. Nuk ishte besim ke policia shqiptare. Po, një minutë. Edhe u vërtetu që nuk duhet ajo oficeri të policia kishte bërë një raportim të prokuroria ku tregonte realiteti. Pra, kjo oficeri me të cili Zagani po bisedon është njeriu të Guardia di Finanza, kështu nuk ka asgjë të keqe. Kjo bie në kontradikta me qëndrimit të Zagani, sipas të cili kjo zonja ishte bashkëpunëtorja e Samir Tahiri. Atëherë, shumë mirë. Denoncim në Zaganit janë zori këtyre të tjerëve. Ma lere ta mbaroj deri në fund. Unë e kam botuar kjo dokument. Si të thash, nuk kemi as ai me ka hedhur në gjyq, si manipulimi. Unë e kam fituar gjyq. Prokurori këtu në Shqipëri, normale, tani. Unë e kam fituar gjyq. Edhe Rama fitoi gjyqin në mua. Prokuroria në kohën e Zotit. Gjyqin me sa gjithë se e thash që qeni lidh me Abilet. E ka pranuar që dokumenti që u kishte botuar ishte absolutisht i vërtetë. Pra, nëse është e vërtetë kjo dokumenti, 50% e teoremat e Zagani bie. Dakor? Qa bie? Që Abilet janë kushërit e Samir Tahiri, që janë marrë me dronë, që makina e Samir Tahiri punon me Abilet, bien këto? Jo, tani, tani bie ipoteza që Zagani e kishte denoncuar hetimet kundër Abilaj, kishte filuar hetimet e dikush e ka bllokuar. Në fakt, sipas evidencat e gjyqet, jo sipas evidencat e Carlos, ai nuk ka bërë asnjëherë padje kundër Abilaj, dhe marrëdhënia që kishte me oficerët e Guardia di Finanza ishte natura tjetër. Kaq mjafton. Kjo tregon. Sigur ta zem se kjo janë vërteta, që ky pas ka pas dashnore ato italiane. Të po thua po jo. Jo, si dashnore jo. Që ka pasur një teprim në denoncimet e opozitës. Abilaj dolën, trafikant droge, Carlo, absolutisht. Janë kushërit Samir Tahiri. Absolutisht. Përdornin makinën e Samir Tahiri. Po atëherë si Zagani nuk e ka denoncuar kur përpara. Atëherë hajt burgosim Zaganin. Jo, pse nuk e ka ai ishte oficeri i policia gjyqësore. Pse nuk e ka denoncuar? Lajmi është Zagani apo të përfshihet Tahirit në trafik në Po jo, Zagani është fajtori. Do thot Rama, do thot dhe Carlo. Zagani dhe nuk shkon në burg. Jo ata. Por nëse policia në livelli periferike nuk denoncon skandale kur janë në pozicioni polici e denoncon vete kur janë në pozicioni të azilantet, normale që bia forcat e shtetit. Forcat e shtetit basojnë bi rolit e oficerit të policisë. Po tani, denonconte në media. E denonconte në media, në Shqipëri. Ku ishte ata duan të vrasin aty ku është. E tani, kjo është Ti thua të denonconte këtu. Kjo është e primi. Kjo është e prim. Kjo është e prim. Këtu nuk kanë zhduk dëshmitar në Shqipëri. Për mendimin tim kjo është e primi. Në Shqipëri nuk kanë zhduk dëshmitar. Nuk kanë zhduk dëshmitar në Shqipëri. Në Shqipëri që nga Remzi Hoxha janë zhduk shumë dëshmitarë pa loka, po s'është problemi këtu, që nga ka Remzi Hoxhës, po problemi është atëherë kur ti punoje ke Partia Demokratike. Po, punoje. Pra, ishe zëdhënë si PD-s. Punoje, ta kishe denoncuar atëherë. Thot ka, pse nuk e denoncove atëherë? Ne këto pravat me Remzi Hoxhën. Po pse ishte rrezikshme ta denoncoje atëherë? Nuk ishte rrezikshme. Ky po flet për një ngjarje që është tërësisht trillim. Në kohë që ka qenë vetë zëdhënë si PD-s. Janë zhdukur, nuk thash as është rëmbyer, as është vrarë. Fakt është që është zhdukur. Argumenti tim është për mendimin tim, nëse opozita ishte pak me kujdeshme në denoncimi, pa tepruar, ai mund të kapë prap skandalet, po është me besueshme. Keni nxjerrë gjëra që të cilave me kalimin e javë u zhbërë besueshmëria për shkak se ka dosë teprim. Unë e pranoj që nimerita të dhe kryeministri thotë që ky teprim quhet shpifje. Tu dalim te debati shpifjes. Shqipëria sot është në gjendje se opozita e tepron me akuza apo se qeveria e tepron me përfshirje. Unë Samiri dhe Taulandi mos preken. Dhe ty ai hajvani. Ti e di që unë jam i rezervuar në opinione dhe pyetja jote ka shumë opinion. Zoti Balla, e dëgjove si thonte kryeministri për një hajvan. Ai ishte përdhunus. Përdhunus që fotografohej me kallash në dorë, kërcënoi kryetarin e opozitës se do i vjedhi votat prap. Ky e thot hajvani, një hajvan. Kuptoni, një i paditur, një hajvan. Jo më është kriminal. Nuk është një hajvan, është kriminal. Balla, pse doli pikërisht në këtë moment kryeministri me idenë e dënimit
të Shpifjes, kur në fakt ai dënohet me ligj. Prit, kur dënohet me ligj. Këto skandalet pa vlerë. Kur në fakt ti marrë me radhë, prandaj ndërhyra këtij. Pas denoncimit të Sali Berishës për kërcënimin e rektorit, është arrestuar Shullazi. Pas këmbgulës së opozitës për të dëgjuar Zaganin dhe denoncimin e tij, ra grupi habileve dhe iku Semir Tahiri. Pavarësisht sa zgjat. Në fakt ato ikën prej Italisë, Gjithsesi, pas denoncimit të opozitës dhe spostimit të grupit parlamentar në Shkodër, u arrestua grupi Shkodrës dhe zoti Rama e pranoi para dynes, duke thënë vepruan vonë. Pas denoncimit të opozitës, të Sali Berishës më saktë, është sot në burg djali i deputetit të Fushkryes. Pas denoncimit nga zyra e opozitës, pas denoncimit nga zyra e PD-s, vetë ministri Brendshëm e pranoi në studion tuaj që vendosi ta dorëzojë vllajën në Itali sepse dënimi kishte vite që e kishte marrë. Çfarë mund të bëjë opozita më tepër? Tani, opozita, kjo është në të gjithë historikun e opozitave në Shqipëri, kjo është padyshim opozita që ka pasur më shumë informacion se çdo opozit tjetër. Arsyet pse nuk du t'i futem fare, që ka pasur informacion. Jo, dhe nuk ka rezultuar i saktë, se informacion ka pasur Sali Berisha në kohë, dhe nuk është e parë. Kemi edhe këtë qeverinë që t'jep fakte për ditë, sepse është shumë mirë kur opozita ka informacion se çfarë ndodh brenda qeverisë, aq më tepër bëhet fjalë për një qeveri një ngjyrshë. Pra një qeveri që s'ka as koalicion, që s'ka as tepsi. Modestin, kemi dhe qeverinë që na ndihmon. Dakor, pra, çdo qeveri ka skeletet e veta zyrtar. Edi? Ju keni patur më shumë informacion se çdo lloj opozite tjetër, dhe bravo ju shoh tek tjetër. Është informacioni po të them, është qeveria që prodhon skandale më shumë. Megjithatë, edhe prap dole ke varianti të gjithë janë njësoj. Nuk kemi njësoj, jo. As para, as nuk kemi qenë, as nuk do jemi njësoj. Ky është ajo që thoni ju, unë nuk po them fare këtë, unë po them dhe një herë, dhe unë jam dakord në parim që nëse gjërat shkojnë keq në një vend, nuk është fare opozitës, është sigurisht fare përgjegjësia kryesore e qeverisë, në mënyrë të padiskutueshme. Tani, ne ju kemi përballë ju. Dhe këtu po flasim për mënyrën se sillet opozita. Nëse ju nuk doni ta bëjmë në studio. Mendova që ne kemi përballë këtu po flasim jo se rëndom që sulmohet opozita. Dhe kur i themi, ore, opozita nuk sulmohet, skandalit i bën qeveria apo opozita vlerësohet për aksionet. Jo sulmohet shpesh, çfarë po bëni? Po them qëndrimin. Nuk sulmohet qeveria, se thuhet kjo që po këta dihet çfarë janë. Se kam me ty në këtë rast. Nuk ka problem, po ta kesh, nuk është problem fare, se nuk kam ta thash, nuk the përgjigje personale. Unë po them tjetër, me që jeni këtu ne po gjykojmë aksionin e opozitës. Dhe unë po them, dalim tek ajo që tha Çimi, pse pikërisht kryeministri tani po e bën këtë gjë në Shpifjes, Çimi, apo jo? Kjo ishte pyetja juaj. Le pra portale. Po s'do të punë për herë. Dhe ideja është duke pasur këtë lloj perceptimi, mendimi im në publik, që opozita ka tepruar ose ka abuzuar me kauzat që kanë nxjerr, dhe disa prej tyre kanë dalë. Është ky perceptim apo do ta ndërtoj të perceptimin? Po unë si e shoh fund pse po e bën Rama. Tani si e shoh fund. Rama do të orientoj këtu. Po jo, më bëhet një pyetje, unë do t'japi përgjigje. Tash nuk ka lidhje, na përse na bëhet që media mund të kenë individuale. Pse keni gjithmonë kjo paragjykimi që media janë si kukula. Si tha Koli, jemi kaq të vegjël, e njohim njëri tjetrin aq mirë. Ja dim dhëmbë dhe mballë njëri tjetrin. Nuk e respektoni edhe ju media, duke menduar që media që kritikon opozita janë kukulat e dorët e kryeministrit. Karlo, ti do thua se media jote për shembull nuk mbështet qeverinë. Media jote nuk mbështet qeverinë. Po mund ta mbështet në disa raste, po jo pse ka marrë urdhër orientimi politik. Po çfarë lidhje ka? Kjo është komplet e shtipije. Jo, ju e keni dhënë pse Rama orienton. Rama nuk orienton fare. Mua jo për shembull. Mua absolutisht. Se mendoni ju që mediat nuk veprojnë me bindjet e vetat pavarë. Si jeni pavarë? Edhe media që mbështet opozita për mua. Edhe harrojnë që e beson në shqiptari më idiot këtë gjë. Okej, kjo është denigrimi. Kjo është denigrimi të rollit e media. Sa po the perceptimi publik. Po nuk është perceptim publik, është perceptimi juaj. Po prapë e the gabim. Nuk është perceptim publik që ne po egzagjerojmë. Kjo është rruga ku do ta fusi Rama nëpërmjet mediave që kontrollon. Kjo është denigrimi të media. Është një gjë si Rama nuk kontrollon media. Rama vërtitë ndaj gazetare, ju denigroni nga një forma tjetër. Nuk i kontrollon Rama. Jo e denigroni, shikoni, ju denigroni. Rama nuk kontrollon media. Po nuk e di, mua jo. Po pse kthen ke vetë? Se ti foloj edhe për mua. Jo, po flas për media në përgjithësi. Po tani, media përgjithësi, kjo është prap
Jo, që të ishim nga këto 28 vjetë që nuk tenton ta ketë mirë me mediat apo të kontrolloj ato? Karlo thot nuk i kontrollon. Jo. Ky ta foli për veten e tij, mos i ngatroj. Për vete. Mos i ngatroj. E para, e dyta, nuk ka një qeveri në botë që nuk tenton minimalisht ta ketë mirë me median, maksimalisht ta kontrolloj. Po pikërisht. Maksimalisht ta kontrolloj. Ta kontrollosh. Po ta kontrollosh është gjëra shumë e re. Ose ti bësh presion janë gjëra të ndryshme. Tani kjo nëse na ke mirë e mal mirë me mënyra të tjera. Tash të herë, unë po të them, nëse do të përgjigjesh e kontrollon te kryeministri. Jo, një pyetje. Çfarë mund ta shikuti jo? Jo, pse tani se këto kanë më shumë informacione ditë. Ky personalisht normale që një mjedis kontrollon te kryeministri, për mua nuk është normale. Nuk ishte normale se do të drejtohem një herë në 27 vit kur e ke sulmuar Diramën një herë ma thuaj. Lutem, një herë. Po, ka shumë herë. Do themi gjë tjetër. Ka shumë herë do themi gjë tjetër se nuk ka shumë herë. Nuk e kisha ndërmend fare të merresha me ty. Kanë dalë 2 intervista që janë vërtet, po ta them këtu janë turpi gazetarisë shqiptare. Ta kanë thënë dhe të tjerë, ta tha Andi Bushati në debat. Ajo e Gjiselës 1 dhe rasti tjetër që për mua është edhe më skandaloz, ka dalë intervista e vjerrës, ish vjerrës e Diramës, në kohën kur e Dirama po sulmoi që nuk është familjar. Ke gazeta shqiptare, kur ke qenë ti kryeredaktor. Po, umor një grua fatkeqe, e bia të cilës kishte psuar një fatkeqësi dhe u detyrua thot para mikrofonit që ne e duam shumë Edin, ne votojmë për Edin. Edi, je duke bërë gjyqin e gazetarëve të medias, si ai personi që akuzove. Jo, parroj më buxham se kujtoni një histori 15 vjet përpara. Vetëm ti s'mund ma fush mua. Se unë jam gazetar, jemi shok, edhe ti e di marrëdhëniet e mia edhe me gazetarët e tjerë. Dhe i di dhe gazetarët marrëdhënien me mua. Po që të themi ne që Rama nuk kontrollon media. Dgjoj, mund ta bëj një pyetje. Nuk ka marrë merr me ty Karlo, që ta thash atë. Okej, mund ta bëj një pyetje tani. Nga moment që jemi bisedojmë marrëdhënie politike me media. Zoti Rama, kryeministri, ka shkuar duke pranuar intervista, po thonë gjithë studio të Shqipërisë, duke vëshuar edhe këtu. Ka ardhur këtu, zyra opozitare, ne kuptoj që e dim që kjo është, Okej, ka shkuar edhe zoti Rakipi, prap gazetar opozitari. Pse anëtarët e Partisë Demokratike nuk vinë në Report TV prej 3 muaj duke censuruar prezenca juaj në studio në televizion që ju e konsideroni afër qeverisë? Pse ju nuk e pranoni pyetje nga gazetarët që nuk janë rreshtuar brapa partijat tuaj? Me media se sa ne, Tani kjo është pyetja. Po kjo është kulmi. Opozita që braktisë në studio televizive është kulmi. Pikërisht themi opozit. Pikërisht themi opozit. Pse? Ne duhet mbajmë qëndrime. Ne reagojmë me qëndrime, nuk japim as tendera, nuk kemi as burgje për fut gazetarët. Pra bojnë lutem, presioni. Nëse do ta pranojnë në studio do ta japim pozicioni në favorin tuaj. Po, por do të dëgjoj me argumentat. Ne si opozitë, po më dëgjon, po flet. Ne si opozitë, ne që pyete, kemi vetëm një mënyrë reagimi. Kjo është mënyra jonë për t'i treguar mediave që ju nuk po mbani qëndrimin që ne PPD. Jo PPD, jo. Cile qëndrimi? Nuk presim ne të mbash qëndrim PPD më burr. Ne duam të jetë thjesht pak më elastik, kaq. Pra dhe ju doni, edhe ju kërkoni. Sigurisht, po sepse është normale më. Po jo të thuash nuk ka flet Freda Lizoti, e tha në studio, ka flet Freda Lizoti ke PD-ja. Sa po e tha këtu para nesh. Edhe ne tash këtë ta marrim si modelin e profesionalizmit gazetarisë. Po ta mbyll pyetja e fundit pa loga. Kemi po merremi me njëri tjetër. Kemi konstatuar që ne kemi nga një ana një politika arrogante ndaj media, që e sulmon, po që pranon debati, nga ana tjetër kemi arrogancë, një opozitë që braktis studio pa dëgjuar pyetje. Nuk pranoj të jap intervistë, po normale. Kjo është arrogancë, nuk pranoj të jap intervistë. Që nuk pranon të përgjigje pyetje. Kjo është Okej. Po ku është arroganca këtu? Po kjo është në formë arroganca. Kjo është në formë arroganca. Pse tani Nisma e Ramës ose për shkak të këtij lloj perceptimi që këto dosjet që ka hapur opozita në një moment caktuar janë perceptuar si të egzageruara, por mos të nga një pjesë e opinionit si të pafaktuara apo të pavërteta, kryeministri me shumë dinakri po thot, ja ku janë gënjeshtarët, këto gënjeshtra hynë te kalunja, siç thonë italianë, pra shpifje të qëllimshme për pozicione zyrtare, dhe në këtë momentet unë po reagoj, unë dyshoj, pavarësisht sa i ka reaguar dhe sot dhe ka thënë që do ta bëj këtë gjë, unë dyshoj që do ta bëj. Unë mendoj që është pjesë e taktikës së PR-it për t'i përgjigjur një momenti kur në publik çështje siç është dosja e Babales
me këto aktorët e dështuar që shfaqen njerë me njërin krah dhe me njerë me krahun tjetër, po ja ulin besueshmërinë që është logjike dhe këtu s'ka një gjë të keqe, që në PR-in e tij thotë, e shikon, gënjym për këtë, janë gjithë gënjeshtarë. Dhe gënjeshtat duhet dënuar. Unë mendoj që kjo është taktika, pse kryeministri po flet sot për shpifjen, unë besoj nuk i ka votat për ta ndryshuar kodin penal dhe nuk mund ta bëjë këtë gjë. Ne kemi kodin, ne kemi pikat e ligjit ku dënohet shpifja dhe kjo është e mjaftueshme. Kemi qenë prej vitit, unë kam bërë libër për këtë punë, kemi qenë presion që për antarësimin e Këshillit të Evropës që ta heqim shpifjen nga kodi penal dhe kështu ka ndodhur, pra ka ardhur dhe janë ulur dhe janë zbutur. Kam vetëm një frikë, kur shoh raste të entuziazmit populist elektoral në vende të caktuara dhe të Bashkimit Evropian për çështje të ngjashme, unë kam vetëm frikën, a mund të çojë kjo në një mbështetje më të madhe nesër pas nesër? Pra njerëzve në një farë mënyrë ja kemi ulur kaq shumë perceptimin e të vërtetës, saqë në një moment caktuar kjo të kthehet në një kauzë elektorale, unë kësaj ndruhem dhe këtu do kërkoja që opozita të ishte e fortë duke ndikuar në rritjen e standardit të vërtetës, sepse në momentin që do ja ulim të gjithë, media, politik, opinion publik, standardin të vërtetës, do rrisin një perceptim negativ tek njerëzit, për ata që presupozohet merren me faktet dhe me të vërtetën, dhe kjo mund të çojë një reagim edhe më populist nesër pas nesër në votë, dhe kjo është shqetësuese për Shqipërinë. T'jap dhe unë opsionin tim, se deri tash i bëbë thjesht replika me Karlon e me Sokolin. Jam dakord vetëm me fjalinë e parë të Kolit tu që kjo është strategjia e Ramës. Strategjia e Ramës është që, dhe nuk e ka për herë të parë, sa herë i plas në skandal, përpiqet ndezin e zjarr artificial diku aty anash, që tiki vëmendje nga skandali, e të kthehet nga ajo. Çka ka bërë? Mënyra më e mirë për të provokuar dhe për të futur mediat në lojë është të kërcënosh mediat me një ligj anti-shpifëse. Nuk kërcënon vetëm opozitën. Ka dalë ka thonë do mbyllim portalet, do bëjmë këtë, do bëjmë atë. Dhe çfarë bëjmë media? Kthehet e gjitha, si po bëjmë dhe ne tash, dhe merrem me këtë. Ajo që tha Koli është 100% e vërtet. Nuk ka asnjë mundësi reale që ta bëj një ligj, ta rikthej, ta kriminalizoj shpifjen, sepse unë kam qenë ke grupi i deputetëve bashkë me socialistët, që me kërkesë Bashkimit Evropian kemi përgatitur projekt ligjin dhe kemi dekriminalizuar shpifjen, i duhen votat që nuk i kam parlament, pra nuk e bën dot. Atëherë, është e gjitha lojë propagandistike. Por jo ajo që thot Koli, për qëllimet e tij e bën, por e bën thjesht për të rregjur vëmendjet nga skandalet që po i plasin bam. Nuk në perceptimin që ka një bazë, ka një bazë ku ai mbështet strategji. Atëherë po dalë dhe njerë ke perceptimi. Nuk është ai perceptimi. Dhe dëgjojnë njerëzit, siç i dëgjojmë dhe ne politikanët më shumë, se sa ju gazetarët kaloni më shumë kohë nëpër studio, kanë përshtypjen sidomos ju drejtuesit. Perceptimin dëgjojnë ke njerëzit, perceptimin për ditë. Opozita pretendon se perceptimi është se kjo qeveri tashmë është e kapur, dhe zoti Rama po tenton të zhbojë perceptimin duke kriminalizuar mediat? Jo. Po cili është? Ose rasti argumenti ballës ose ky? Jo, thash nga që i kam plasur skandalet një pas njësh, të cilave nuk po ju jep më dot përgjigje, nuk përballet dot më me të. Ajo skena, thash, në studio, megjithëse përpara nuk pati gazetar shumë agresiv, tregon që ai nuk përballet dot më. Atëherë, ç'a bën? Shpërthen diçka tjetër, edhe kërcënon mediat dhe opozitën, ju thot do ju fus në burg, gjë që nuk është reale, por dhe krijon një fokus tjetër për të përqendruar të ul besueshmërinë mediave. Pjesa e besueshmërisë, një strategji ke drejtshimi, komplet kjo është një pjesë e një strategjie transversale politike, që për fat keq ka një datë fillimi, e vërtetë është kjo. 10 vjet më parë, kur filloi nga një themi skandal u kthye në pazar një muaj më pas, nga marsi në prill 2008-s, dhe këtu pastaj nga shtatori e këtej filluan gjithë. Ti je balt
po unë jam I baltos, po je edhe ti. Dhe kjo është një pjesë e një strategjie që për fat keq të gjitha qeverit nga kanë për një dekade që të gjitha qeverit. Jo, më nuk jemi njësoj, prapë të them për 10 gjitha qeverit, tonalitetet janë të ndryshme. Ti foli gjysore, t'lash me fol tash po flet prapë. Ti je sigur që e kam shumë sens në masë. Nuk jemi gjysore, egzagjerova unë, do thot Karlo. Nuk jemi njësoj fare. Dhe ti numëroj qimi. Dhe nuk e thash fare këtë. 10 raste, unë të numëroj edhe 30 tjera, kur fjalët e opozitës kanë dalë pik për pik në këto 5 vjetë. Sako politika dhe media do luaj me standardet e vërtetës, do të javi të gjithë dhe mundësin që me këtë të vërtet t'ja disgustojnë njerëzve gjithka. Dakord. Çështja besueshmërisë. Kjo opozit në 5 vjet, nga denoncimet e Sali Berishës, tek ato të Partisë Demokratike, që janë gjitha bashkë, ka vërtetuar çdo denoncim ka dalë sakt. Çdo denoncim ka dalë sakt. Dhe kjo jo e ka ulur besueshmërinë, e ka rritur në maksimum besueshmërinë, aq sa unë kam frikë se edhe po themi në gënjeshtë do na besohet. Do ta vërtetojnë në zgjedhje. Në cilat zgjedhje Karlo? Zgjedhja administrative. Rama kështu tha. Jo, edhe Rama kështu tha. Në zgjedhje, unë jam deri këtu thot po provojmë zgjedhje. Ku ka zgjedhje? Cilat zgjedhje? Në vend demokratike, nëse nuk kemi as në vend demokratike. Po mendon gabim pra, nuk jemi në vend demokratik. Atëherë, ky është problemi. Unë për shembull kam interpretimin tjetër. Që edhe këtu ke perceptim gabuar. Është vërtetë që aksionet e opozita kanë ndikuar jashtëzakonisht shumë në shumë aksionet qeveritare. Por, ka edhe një interpretimi tjetër, që ndryshe nga ato që ka ndodhur kur ishte PD në pushtet, kjo qeveria e ka pranuar, një minutë, shko deri në fund, e ka pranuar ta zbaton pastaj ligj edhe nëse me vonesë. Unë e kujtoj historinë 21 janari, kur kryeministri e ka bllokuar ekzekutimin e 4 militantët që thonë 21 janari dhe Gërdeci dëgjoj për ditë ke Bashkim Jo, Hoxha. po flasim për raste konkrete. Unë e kujtoj denoncime. Ke Bashkim Hoxha çdo mëngjes, dalin njerëzit denoncojnë Ramën, dalin këta të paguarit e Endri Fugës dhe thonë 21 janari Gërdeci, 21 janari Gërdeci. Denoncime që ka bërë media në vitet këtë tërë, kur ishte PD në pushtet, absolutisht asnjëherë Partia Demokratike nuk ka reaguar pas denoncimi. Bile deri atë pika që aksioni te media ishte totalisht I papërfshirë. Ishte se kanë disproporcione këto që thoni. Ju po akuzoni zoti Volino. Kjo është shumë e vërtetë se unë janë dëshmitare edhe kur ka qenë PD në pushtet, edhe kur ka qenë opozita. E di çfarë do kishte ndodhur në rast se një ministri I brendshëm I Partisë Demokratike do kishte pasur vllajën të dënuar për trafik drogë dhe atë do ishte zgjedhur ministri I brendshëm. Edhe e hoqi nga qeveria tjetër. Tani vetëm se I vajti femra në shtëpi. Ne ishim një ministri I del vllaj trafikant në shtëpi edhe ri ministri I brendshëm. Që nuk është paraqitur në prokurori për një skandal te strada, te rruga deri në Kosovë. Nuk është paraqitur në prokurori. Harrova dhe këtë rruga, vjedhja e rrugës Komit. 3 gjëra janë. Çdo mëngjes ke Bashkim Hoxha që përmendin militantët e vjedhja ke rruga Kombit, Bashkim Janari dhe Gërdeci. Bashkim Hoxha nuk punon me president Volino. Pyetja e fundit. Jo. Nuk e kam me bashkimin, jo. Me ata që futen ke bashkimi, masi sulmohet, qeveria futen sa me... Përmeni vetëm të tre. 21 janari Gërdeci, vjedhja e rrugës Kombit. Zoti Balota, nuk vlen? Jeni opozit që keni shumë informacione. Kur janë paguar nuk vlen me thonë. Jeni opozit që keni shumë informacione. Jeni opozit që keni paralajmëruar që kjo do jetë vjeshta e fundit e zotit Rama. A keni dosje tjetër që implikojnë direkt kryeministrin ose familjen e tij? Po të kishim dhe nuk jemi nxjerrë pse mendoni që duhet i nxjerrë këtu. Jo, po ju thash. Po të kishin dhe nëse nuk i nxjerrin bëhen bashkëfajtor. Është dhe kjo tjetër. Ju thash. Ne kemi denoncuar disa raste quajnë si duash krime apo lidhje të krimit me ministrat qeverisë Rama. Është rasti Damian Gjiknurit, rasti Ametajt, është rasti Dakos, si kryetar bashkie, për cilët rezultojnë përgjime dosje në prokurori kanë qenë çështje të hapura para se të vinte Arta Marku. Se çka ndodhur sot me to nuk dim gjë, po kam dyshime që ato do të hapen më. Denoncimet tona kanë qenë për këta ministra, duke u bazuar ke këto informacione që ne kemi. Çdo bëhet me këto, ne po presim edhe pak prokurorin. Kjo është çështje tjetër. Për Edi Ramën, çka ka për Edi Ramën? Edi Rama është kapo banda I gjithë tyre. Ai është I drejton, ai urdhëron, ai I mbron, kaq.
Zoti Paloka, zoti Borino, zoti Balla, faleminderit. Faleminderit. Mirë bashkë.